Le të flasim për izomerin tek alkenet. Në qoftë se alkanet formonin vetëm izomer vargu, alkenet formojnë 3 lloj izomerësh: izomer pozicioni, izomer vargu dhe izomer gjeometrik. Por që janë izomerët e pozicionit? Nga dallojnë izomerët e pozicionit nga njëri tjetri tek alkenet? Ne theksuam edhe më parë që izomer pozicioni quhen përbërjet që kanë të njëjtin varg karbonik, por ndryshojnë nga pozicioni i një grupi atomik, në rastin e alkeneve që ndryshojnë nga njëri tjetri nga pozicioni i lidhjes dyfishe, që përfaqëson grupin funksionor të alkeneve. Si shembull, ka marrë alkenen me formulë molekulare ose formulë shume, me 4 atome karbon, meqense formula e përgjithshme alkeneve është CnH2n, atëherë formula molekulare e alkeneve do të jetë C4H8. Atëherë, sa izomer mund të paraqiten me këtë formulë? Meqense alkenet formojnë izomer pozicioni, vargu dhe gjeometrik, le t'i marrim me radhë. Le të nisim me izomerët e pozicionit, që ndryshojnë nga njëri tjetri vetëm nga pozicioni i lidhjes dyfishe. Meqense alkenet kanë 4 atome karboni, i marrim të 4 karbonet në varg të drejtë. Vendosim lidhjen dyfishe, fillimisht në pozicionin 1 dhe më pas plotësojmë valencat me hidrogjen. Kështu ne marrim njërin alken i cili emërtohet buten 1, duke ndjekur rregullat e emërtimit të alkeneve. Tek alkeni i dytë, meqense bëhet fjalë për izomer pozicioni, vargun karbonik do ta marrim të njëjtë, pra të 4 atomet e karbonit në varg të drejtë dhe vetëm ndryshojmë pozicionin e lidhjes dyfishe nga pozicioni 1 në pozicionin 2. Atëherë kemi të bëjmë me buten 2. A mund ta lëvizim lidhjen dyfishe në pozicionin 3? Jo, sepse duke ndjekur rregullat e emërtimit sipas JUPAC, sipas sistemin ndërkombëtar të njësive, numrimi do fillonte nga lidhja dyfishe është më afër dhe do të merrnim përsëri buten 1. Pra, po të vendosnim lidhjen dyfishe këtu, numrimi do të niste këtej. Kështu që buten 1-shin ne e kemi paraqitur. Për këtë arsye, themi se ka 2 izomer pozicioni. Por, përveç izomerve të pozicionit, alkenet formojnë edhe izomer vargu, pra që ndryshojnë ndërmjet tyre nga vargu karbonik. Atëherë, në qoftë se me formulën C4H8 ne paraqitëm 2 alkene me të njëjtin varg karbonik, që të paraqesim izomer vargu, duhet ta ndryshojmë vargun karbonik. Në qoftë se këtu i kemi marrë të 4 karbonet në varg të drejtë, tek izomeri i vargut, karbonet do t'i degëzojmë. Marrim 3 karbone në vargun më të gjatë karbonit dhe 1 karbon të degëzuar. Në këtë mënyrë marrim metil 2 propen. Atëherë, themi se buten 1-shi dhe metil 2 propeni janë izomer vargu me njëri tjetrin, sepse ndryshojnë nga njëri tjetri nga vargu karbonik. Duhet të jemi të kujdesshëm në kërkesat e ushtrimit. Në qoftë se në ushtrim na thuhet të paraqitem vetëm izomerët e pozicionit, ne do paraqisim vetëm izomerët e pozicionit. Në qoftë se na thuhet të paraqiten të gjithë izomerët, duhet të paraqesim jo vetëm izomerët e pozicionit, po edhe izomerët e vargut apo izomerët gjeometrik. Le të kalojmë tek izomerët gjeometrik. Izomerët gjeometrik janë karakteristik vetëm për përbërjet organike që kanë lidhje dyfishe karbon-karbon. Dhe meqense lidhje dyfishe kanë dhe alkenet, ne themi që alkenet mund të formojnë izomeri gjeometrike. Por, jo çdo alken, jo çdo përbërje organike që ka lidhje dyfishe karbon-karbon mund të formojë izomeri gjeometrike. Atëherë,
cilat janë kushtet që një përbërje organike ose një alken në rastin ton të formojë izomeri gjeometrike. Kushti i parë është që të ketë lidhje dyfishe, këtë e tham, sepse kjo lloj izomerie është karakteristik për këto përbërje që kanë lidhje dyfishe karbon-karbon. Por, që një përbërje të formojë izomeri gjeometrike, duhet të plotësohet një kusht i dytë, që secili karbon i lidhjes dyfishe të jetë i lidhur me dy atome ose grupe atomike të ndryshme. Shikojmë, ky karbon i lidhjes dyfishe është i lidhur me dy atome apo grupe atomike të ndryshme. A-ja dhe B-ja përfaqësojnë grupe atomike. Edhe karboni tjetër i lidhjes dyfishe është i lidhur me dy grupe atomike të ndryshme, pra secili duhet jetë i lidhur me dy atome ose grupe atomike të ndryshme. Por, një lloj i veçantë izomerie gjeometrike është izomeria cis-trans. Që të kemi izomeri cis-trans, duhet të plotësohet edhe një kusht tjetër. Përveç se secili karbon i lidhjes dyfishe të jetë i lidhur me dy atome apo grupe atomike të ndryshme, të dy karbonet e lidhjes dyfishe të kenë së bashku të paktën një atom apo grup atomik të përbashkët. Në qoftë se atomi apo grupi atomik i përbashkët ndodhet në të njëjtën anë të lidhjes dyfishe, këtu i kemi në pjesën sipër të lidhjes dyfishe, izomeri gjeometrik quhet izomer cis. Dhe në qoftë se kemi izomerin cis, ai ka izomerin e vet, izomerin trans. Izomer trans do të kemi në rastin kur atomi apo grupi atomik i njëjtë të ndodhet në anë të kundërt të lidhjes dyfishe. Po të shikoj, atomi apo grupi atomik i përbashkët që e kam simbolizuar me A, njëri ndodhet në pjesën e sipërme të lidhjes dyfishe dhe tjetri në pjesën e poshtme të lidhjes dyfishe. Atëherë, duke ndjekur të gjitha këto kritere, nëse një përbërje i plotëson këto kushte, atëherë ajo ka izomer gjeometrik ose izomer cis-trans. Por le të shikojmë, në alkenet që ne kemi paraqitur, a kanë të gjitha ata izomer cis-trans? Le të nisim me alkenin e parë, buten njëshi. Si do të paraqesim në strukturën e alkenit për të kuptuar nëse ai ka apo jo izomer cis-trans? Do të veçojmë karbonet me lidhje dyfishe, për të thënë që na plotësohet kushti i parë. Në rastin e buten njëshit, lidhja dyfishe ndodhet midis karbonit të parë dhe karbonit të dytë. Shikojmë që karboni i parë është i lidhur me dy hidrogene, ndërsa karboni i dytë është i lidhur me një hidrogen dhe me karbonin e tretë, i cili mban të lidhur dhe karbonin e katërt, pra treshit dhe katërt. Me këtë paraqitje, ne shikojmë a na plotësohet kushti i dytë që secili prej karboneve të lidhjes dyfishe të jetë i lidhur me dy atome apo grupe atomike të ndryshme. Shikojmë që karboni i parë nuk është i lidhur me dy atome apo grupe atomike të ndryshme. Është i lidhur me dy atome të njëjtë. Atëherë, themi se buten njëshi nuk ka izomer cis-trans. Le të kalojmë tek buten dyshi. Lidhja dyfishe tek buten dyshi ndodhet midis karbonit të dytë dhe karbonit të tretë. Duke parë këtë formulë strukturore, karboni i dytë është i lidhur me një hidrogen dhe me karbonin e parë që është një grup CH3. Karboni i tretë është i lidhur me një hidrogen dhe me karbonin e katërt, i cili është një grup CH3. Atëherë, shikojmë që secili karbon i lidhjes dyfishe është i lidhur me dy grupe atomike
të ndryshme. Kështu ne kuptojmë që ka izomer gjeometrik. Por, a ka izomerin cis-trans? Shikojmë të dy karbonet e lidhjes dy fishe që të kenë izomer cis-trans, duhet kenë të paktën një atom apo grup atomik të njëjtë. Tek buten, dyshi, kemi dy atomet e hidrogenit të njëjtë, që kanë të dy karbone, por edhe dy metile. Atëherë, me qënë se të dy atomet apo grupet atomike, grupet metil, ndodhen në të njëjtën anë të lidhjes dy fishe, atëherë ky është izomeri cis dhe emërtohet buten 2 cis ose cis buten 2. Mirë po, nëse ekziston izomeri cis, do ekzistoj patjetër edhe izomeri trans, ku kemi karbonet me lidhje dy fishe, karboni 2 dhe i 3, mjafton tek njëri karbon të ndryshojmë pozicionet e grupeve atomike hidrogen me metil. Atëherë, shikojmë që dy atomet apo grupet atomike të njëjtë ndodhen në anë të kundërt të lidhjes dy fishe. Pra, është izomeri trans dhe ky emërtohet buten 2 trans ose trans buten 2. Theksoj që izomerët cis dhe trans ndryshojnë nga njëri tjetri edhe nga vetit fizike edhe nga vetit kimike. Po përsa i përket metil 2 propenit, edhe ky është një alken, a ka ky izomer cis-trans ose izomeri gjeometrike? Shikojmë që karboni i parë, që ka lidhjen dy fishe, është i lidhur me dy atome hidrogen, pra me dy atome të njëjtë, kështu që nuk mund të ketë izomeri gjeometrike. Pra, kuptojmë që jo çdo alken ka izomeri gjeometrike ose izomeri cis-trans. Megjithatë, sa herë që të kemi një përbërje organike që ka të pranishme lidhjen dy fishe, karbon-karbon, ne duhet të kontrollojmë nëse ajo përbërje ekziston në dy forma të izomerisë gjeometrike.